Mirë përma miq, Kosova gjusma ime që nuk falej, shkruajnë, por e vërteta është që ka një mjegullnajt i jash zakonshme, jo vetëm për Kosovën, po edhe për Shqiptarët. Historiografia serbe thot që janë një popull që e grumbulluan otomanët për kundërpesh ndaj grekëve dhe ndaj slavëve. Pastaj një film i vonit tyre thot që janë një krijesë e Austro-Hungarisë. E ndërkohë e quajnë Kosovën, djepin e tyre historik. Në fakt, në krahun tjetër janë shqiptarë që thonë jo. Bëhet fjalë për mbretërinë më të fuqishme ilire, e cila pati një jetëgjatësi shumë të madhe. Për mbretërinë ilire të Dardanisë, bile edhe në terminologjinë e përditshme, shumë shqiptar, në qoftë se ti u thua Kosovën, nervozohen dhe kërkojnë që ta quajnë këtë krahin Dardani. Çka kanë qenë mbretëria Dardane e ilire, pastaj në mesjet, si kaluan, si u transformuan, si u asimiluan, si patën ekspansion për të ardhur deri në ditët tona dhe çfarë është situata në ditët tona. Unë kam nderin të kem këtu një studiues, shkrimtar dhe historian i cili ka bërë një vepër që është voluminoze dhe javlen. Dardania nga Antika dhe Mesjeta. Kam këtu zotin Jusuf Puçovi. Mirëmbrëma, mirësevdhe. Mirësevgjitha. Atëhere, ka qenë Dardania i lire shqiptare apo bëm pjesë ajo mitologjia që neve Ballkana, si që thoshtë Churchilli, provojmë histori më shumë se që jemi në gjendje të konsumojmë? Jo, nuk është kur farë mitologjia. Sa i përket Dardanisë, do të është, e kom thonë dhe po përces prapë, një në ndër mërëtnit më të fuqishme të antikitetit, sa i përket qashtje sona të rinlirish, mund themi se i takon trinomit të mërëtnive i lirë në antikitet bashkë me Macedoninë dhe Epirin, cilat edhe sot e gjithë ditë nëse merret etnikisht harta e kësaj pjese, të dhe të sa përqind janë popullatë sot shqiptare, do thotë. 3000 vjet gati kanë kapërcy për i kësaj kohë. Ne kemi në Epir, po ashtu, i kemi qamë dhe popullatën shqiptare. Në pjesën e Macedonisë, që është qytë kjo e Veriut, dominën pjesa shqiptare. Mos flasim për pjesën e Kosovës, ku shtrihet Dardania, do të thotë, ku fini saj, që njohim antik, është prej gjysmës Macedonisë, vjen të Kosova, shkon deri te Timoku atje, edhe nishi, 80% ka qenë shqiptarë, por lidhe me atë edhe me krizën lindore. Do të thotë, historia e merë një pozicion kur ka ardhë dhe i të ndryshim i madhë i dhonshëm, si shka qenë i luftës 887, 88 luftës serbo-ruse dhe ruso-osmane, kur dhjetë Serbia ka depërtu, ka pushtu teritorin për njëshit deri në Prokuplje. Dhe është një hapsin shumë e madhe, me 400 e sa vendbanime, është bosh vendosja, shpopullimi i saj. Por, prapë se prapë, edhe në këto konstelacione, Dardania e ka rujt fakt, është si fuqi etnike mi këtë faktorë. Dhe natë, kur themi sot, se është një realitet, kemi drejtën historike, drejtën etnike, drejtën politike, drejtën kulturore, edhe drejtën shpirtnore, kishtare, do thotë. Ky është një strumbullar i cili i bashkon gjithë këta faktorë që shqiptarët kanë plotësisht drejt të mbështeten mbi ta dhe të ndërtojnë historinë e tyre, por edhe kulturën dhe politikën mbi këta faktorë. Dhe para se dalim të kjo që e thatë ju, duhet të themi për që të vërtetohet kjo, se na jemi popull autokton, popull antik, Dardania tash është një qendër e kësaj. Ne kemi dy përkufizimi për Dardania. Dardania shtrihej në kufit e Kosovës sotme, apo ishte më e gjerë? Po ishte përfshinte edhe pjesën e Tropojës sa zëm të kupësit? Shumë më e gjerë. Ku është Kosova, mandin këtë pjesën e Macedonisë gjysmën e përfshin, shkon prej Strugës, ka përcen ka Velesi,
pjesën e epilogut komplet të Shkupit, dhe të komandova, më dhe shkot deri në Timok atje, përshin komplet Kosovën, dhe në Rashk, dhe kufini sa është të lumi Drinj, Drinj, si thonë këta, shkot dhe të Timoku. Kjo është jo Drinj on, Drinj. Jo, është e Drinj e lumi atje. Drinja e famshme që kalon në për Bosnjën e thotme. Shkot tutje Nishit, Nishit, Najsus, ka qenë poshtë në qendrë fuqishme e antiketetit e Dardanis. Gjitha këto, me Justiniana, Justiniana Prima, që Justiniana Sekunda të Shkupi, këtë jënë pjesë e mretnis Dardanis. Por para se të kësaj, thashë, dhe njërë ka shumë rënsi të thuhet, ka një dallim këtu, që është dobit kësaj tezës që shtrimja jonë në antikitet. Dardan si popull dhe Dardan si mretni. Dardan si popull, na historikisht, kemi mjaft dhana që kanë shku diku 13 shekuj ma tutje historie aty. Në dhështë në histori shumë e gjanë, po flasë prej autorëve antik, po flasë prej Iliadës dhe Odises, të Homerit dhe tjerve, shtrijet me qendrë Trojen, nazit vogël, dhe të hititet e tjerë. Dhe përgjithësi kanë diku, do më dhe mas luftës Trojes, edhe krimin e Romës atje, sepse janë dy fise dardane që janë sot themelues, njihën, janë Galabrat dhe Teunatët. Galabrat janë fis Dardan, edhe dhjetë pozicionit të tëre, edhe Teunatët janë ashtu. Më dhënë kretë kjo. Dardanët ishin aleatë të Trojës, ose ishin Trojana? Apo? Ishin, si mas shumë indikacioneve, kanë qenë sundus të Trojës. Apo Troja ka qenë popullësi Dardanë? Ka qenë Dardanë, mretnia e Priamit konsiderohet si mretni Dardanëve. Kështu, por janë disa argumente që s'mund të vërtetohen bashkë, por janë disa indikacione që këtë ta tregojnë. Do të thënë janë argumente të tërthorta. Tërthorta janë, por na e dim tash për shembull ndikimin e Dardanëve dhe Dardanisë në nazin e vogël të Brygët dhe të Hititet. Na kemi një dokument që është shumë i rëndësishëm të mretnisë Hitite, një mretni shumë e fuqishme që ka qenë në atë pjesë. Menimi 300 e sa përmendet një marrëveshje e mretit Hitit me Dardanët në luftë kundër Ramzesit të Egjiptit. Përmendën si faktor i koalicionit ushtarak. Nëse ajo është një dokument shumë meritor i çmuar kështu në historiografinë botënore, tregon për një fuqi të në ushtarake, cilët më ndenë në ndërlidhje me dhe më ato që shkonte deri në Azin e Vogël. E ashtu kanë qenë ndikimi i tyre, por na merrem te koha dëshmimi historik këtu, në që kemi shekullin 4. Mretnia Dardane dëshmohet në shekullin 4. Prej shekullit 4, por shekullit... Para Ereston, flasin gjithmonë. Këtë para Ereston, po flasin. Jo, mretnia Dardanis, që të themi për shikusit ton, ka zgjat prej shekullit 4, deri në vitin 21, shekullit 30, në ku përfundimisht u asimilua nga Roma. Nga Roma është. U bë provincë romake. Këtu është kjo kohë që ne kemi kohë historike dhe i dim me mretën me si kanë shkuar të zhvillime. Përmendet nga romakët, përmendet nga helenët. Po përmendet sepse në qatë periudhë kohore prej 5 shekujsh kemi mretënit Dardan, i kemi luftat hegemoni që janë bo me Greqin, janë bo edhe me fiset tjera, me Macedon, janë bo luftat që kanë gjatë. Në i kohë ishën Shqiptarë dhe Macedon. Po, janë i lirë, na mund të kapimi të përgjësirë, që Shqiptarë është e prej Arbë Norve, ishë një proces shumë i gjatë që kanë. Në ato po lirësh mund të themi se janë kësaj rënje. Një që nësa vjetë kanë gjatë luftat e Dardanis me Macedonin, lufta hegemone, jënë zhvillu në domë pajonve, jënë zhvillu në domë bezve, dhejtë e tribalt atje. Luftat pandër preme kanë qenë ato, se kush dhëtë jetë maj fuqishëm, edhe naturisht në një situatë caktume, mas Filipit dytë, vjen Aleksandri I Madh, dhe ajo është fitus. Fitus, sepse i nështërën dy mretni që ishin... Ishte strategia zakonshëm. I fuqi e madhe. Thonë generali më i madhë gjitha kohë. Edhe i nështërëj pajonet, i nështërëj këta tribalit, bërë tribalit i shoj, u shu mretni atyne. Por, është shumë interesant se Aleksandri I Madh nuk e pati një konfrontim gjitha shfuqishëm me Dardanët. Por, shkojmë atë tje dhe ka përsej në mesi i nështroj edhe këto polisit greke, mas rikëthej atë lidhin e Korinthit, ka përsej në Azin, edhe aty vazhdojmë në këtë luftat e Aleksandrit Madh, prej 20 sa vjetë janë
deri sa ka vdek atje. Domthon Dardant në këtë aspekt mesin fuqi kryesore. Por është interesant thuhet për këtë. Se dhe mas ramjes së Aleksandrit të Madh kur fillon rikthimi i martnisë Maqedonin kufit që i kishte, ajo ka zhvilluar disa lufta dhe me Filipin e 5 është quajtur atëherë. Lufta shumë të mëdha prap për dominim në hapsinën e Ballkanit Ilirikut qendror që mund quhet. Edhe është një historian shumë rëndësishme Jugoslave Papazoglu quhet, i ka këto fokusim katër fiset e fuqishme ilire në atë kohë, i ka autoriatet, i ka tribalet, i ka dardanet dhe i ka skordiket. Ajo thotë se Dardan ka qenë fuqia kryesore që ka majtë koezionin e antikitetit, thotë, në aspektin mërëtnor, po edhe në aspekte tjera që ka qku dhe tutje reze saj, ka ndiku, thotë, dhe qytetnime tjera. Dhe kjo tash na kujton faktet që ndalë për shumë të brygët edhe me përmendin e brygëve si në disa autorë antike i përmendin bilim si fisilir, Iliro Dardan, falë. Edhe ndërkohë që të hititit është marrëveshtja me e Kadeshit, por dhe përmendja aty në themelimin e Romës, dy fisëve, tregon se ka qenë një fuqi e madhe, fuqi e jashtëzakonshme, se po mos ishin tillë, në nuk do të kishim edhe sot Shqiptar dhe Kosovën normale. Në këtë dimension. Edhe po mos ishin tillë për shembull. Ne kemi edhe Mesjetën, cila të na është shiku në forma të ndryshme, qoja se na kanë pushtu Bizanti, na kanë pushtu tjerë, ta në këne. Ne nuk e mdash të shojmë rolin e faktorit Ilir në rrethanat e Dardanëve, të Maqedonëve dhe të Epirit, në rrethanat e perëndisë Romës, por veç mas Bizantit. Nderuar, do të jetë këta Dardanët ishin gjithmonë forma e mbretërimit apo jo, si qeverisë kishin mbretërimin apo jo. Po, ishin mbretëri. Sikur e kanë pas njëtin si gjithë ilirët që kishin si mbretëritë ilirë e kanë pas atë konstelacion të domethënë me mbretën. Këta të Dardanët ka edhe një hipotezë të quajmë mbretëri e fiseve, se kanë qenë edhe disa fise tjera edhe Galabret dhe Turnatet, por i ki dhe ma vonë një fisë që në Romakët e diferencojnë si një pjesë të tyne, në pjesën e Malizi, Pirustët. Ata kanë përkëty drejt për drejt për latinisht, si Pirustë do thotë dardhë. Një pjesë dardhë. Dhe vetë fjalla Dardanë, spaku, gjusia, nuk e më honë, sa dhe që ka edhe gjutarë që kontestojnë, lidhet me fjallën dardhë. Dardhë, sepse në nëse merim edhe prej etimologjisë kësaj, për shumë, sot që janë shtri këtë toponim në Balkan, të shumë, është i përmenën një 12 vene tjera si e përkëthime Krushka, Krushevac, kemi qytet Krushevac, që është diku ofërnishit, përkisht e paracetat konfigurimin ku ka qenë mërëtnija Dardane. Kemi Krushevon, Maqedoni, Krushevac, Krushka, plët e mërtime tila që prej Dardane. Në të rrishtë edhe të Romak kjo ka shku dhe të një pjesët të një fisit i ka qujtë Pirust. Pirust, bletë njështë të thotë Dardhë. Edhe kjo prap e rritë atë kredibilitetin asaj që ka qenë një mërëtni fuqishme. Një thëtë një mbreti tyre, a kanë emra, do me thënë, apo nuk e kishin kultin e individit, për shumëllë si se... Po, shikotash, ata kanë qenë, fillimisht kanë qenë paganë, si që shka qenë bota antikitetit, por ka qenë spakuna prej këtyne kultive, zhbulimeve rekologjike që janë bukur të dokumentume, ata ka qenë paganë, të tonë i kanë tagu gati filozofisë kozmogomisë. Edhe... Kanë pasur ndonjë mbret të famshëm ndonjë? Po, kanë pasat e ki mëritin, ki disa mëretin të Dardanëve. Prej Priamit atje, ki disa mëretën që kanë shvillu lufta, kanë bo këto, por dhejte batua e këtirë dhe ata, pëse mërët me dalmat atje, po kemi dhe një të Dardanët.
Dhe më thonë, në këtë drejtim, ata ka qenë fuqi e madhe. Ka qenë fuqi e madhe, por fuqia aty në madhe zakonisht ka shku në konfrontim me Macedoninë, mandej me Romën. Me Romën kanë pas dy aleanca kundër Macedonisë, por kanë pas lufta dhe me Mretnin Ilire, por më vonë kanë bërë edhe një aleancë me Mretnin Ilire, por gjithë ato mandej kanë përfunduar me disfatën kur ishin provinca Romës ata? Këtu tash mase disfatës parë për shkakun që kanë psu. Sepse një pjesë e quanin nga një herë për mëndet dhe Macedonia Superior, Macedonia Mirë. Po, tash për i tregoj ato si erdhe, për shembull, pas e mundjes e Macedonve në vitin diku 1168, po më duket para epokës tonë, automatikisht Macedonia era në Sundimin Romak. Sundimin Romak. Dhe ata kriun provincën e Macedonisë. Një provincë e cila ishte drejt për drejt e lidhe me senatin Macedon. Por Romak. M'fal, Romak. Por më që erdhi mandej edhe te disfata e Gencit edhe u shumë mretnia e Ilirë, Ardianëve. Edhe përfundimisht Roma i krijoi tri nisi administrative, do thotë. Prej mretnisë Gencit i krijoi një prevali tri aty. Ndërkohë që Macedoninë la si një nisi të veçantë administrative. Kjo vazhdoi edhe më tutje, Dardania ende vazhdon të tjetë, do të thotë deri vitet e para të shekullit të parë mas erës sonë, do të thotë u zhvillon luftat me dalmatët, luftat me aleancën dalmate, janë luftat shumë vazhdon është si entitet më vetë, domethënë. Mandej kur përfundimisht Dardania, Roma i krijoi disa krahina dhe ndau, e coptoj. Po, i ndau për qeverisjet. Njëne, Dardania u kriju një herë si e pavarë, në mandej në krahinën e Mysis. Mysis e për me uqujt, ndërkohë që në reformat që do t'i bën Diokleciane, atë u kriju Iliriku. Iliriku i pat 5 prefektura. Edhe të ishte edhe Macedonia këto, edhe me sistemin e themave u ndonë, thema Dalmasis, thema... Kam idenë që e nda Romakë në basë kushtimit e ndanë, do me thënë një pjesë ja dhe në Panonis, e quajtë në Panonis, një pjesë po, ata i ndonë, thashin... E quajtë në Macedonia Superior. Po, Muezia Superior është, ata i ndonë... Po, pra, se edhe vetë i lirinë ata e ndanë, nuk e lanë si e mësitet, aspektet administrative dhe ushtarake, sepse ne për ato zonë ata i vunë protektorët dhe i krijuan ato sistemin e municipiatëve quhen. Do të thonë ishin si qytete tregtare, po edhe ekonomike të pavarura. Na duhet ta kemi parasysh se Perëndria e Romës, do të thotë, krijoi një far sistemi veçqeverisë të këtyne principatave. Edhe, më falë, krahinave e krijoi, edhe aty filloi ajo sistem e putja e fuqis ushtarake dhe ekonomike të Perëndrisë. Perëndria e Romës i hapi rrugët, i hapi ato që ishin mbyllë, si çdo perëndri shkon me atë aspektin ekonomik e tjera, edhe i kryoj sistemet e pronës, e kryun atë pronia me pronësi ushtarake ishte ajo. Edhe ashtu undan këtu dhe një pjesë madhe aty në ushtarakëve ishin Ilir ose Dardan. Edhe prej kohës ka pasur disa legjione Roma, disa legjione Ilire, që bandë të ndërmë të mira. Legjione, po si mas gjitha burime, një pjesë madhe ushtarakëve të legjione ishin Ilir. Sepse ishin luftarak, komandantët në të rështi kishin Romak, po ishin i lirë dhe në tokë përshata. Madje dhe Spartaku kishe një legion i lirë, do më thënë, në kryën gjithjen e tira. Po sigurisht, ato ishin legion i lirë, edhe kështu ishte dhe integrimi të tërën dhe fuqia që mund quaj madhe. Pa diskutim, fakti që haritën të vendosnin disa perandorë, ku Roma haritin në fazën që ushtria i imponohi në vendosin e perandorëve, dhe fakti që ka pasur o 4 o 6 perandori lirë, nuk e mbajmë mend, tregojnë që ishin legionet i lirë që vendosnin... Këto duhet të kemi parasysh se deri shekullin 2, mas kort, kër
Prandori Karakalla e krijoi qytetarin romake, do më thonë, gjithë shtetazit e Ilirikut i prandoj si të barabart, aty u kriju një raport tjetër, do të thotë. Edhe gjithë qytetarë, do më thonë, ishin po shqipta, e, Ilirit, kishin një veçori se ishin me shumicë ushtarak. Edhe mas ardhjes Dioklecianit në pushtet, ushtarakt Ilir filluan të të tjerë shumë atë fuqishëm. Të kishin vendimarje në politikat e Romës. Kërkuan për shembull një farshkputje prej administrimit të Romës. Dhe Dioklecianit i bënë ato reforma. Dioklecianit ka qenë perandor i lirë. Po. Ka qenë prej pjesë Dalmasisë atje. Po. Dhe i bënë reforma më të mëdha në perandorin romake. Por tash të që fati ju, roli Dardanëve i Dardanisë është veçmas nga koha e Konstantinit Madh. Sepse ai trai nifet për dy gjona. Nifet e para se ishte një perandor i cili i qoi me ato reformat e Dioklecianit, edhe e fuqizoi faktorin ushtarak. Dhe faktori ushtarak ishte kryesisht faktor Iliro-Dardan. Edhe faktori ushtarak i arriti për shembull që ta thej fuqinë e senatit. Edhe riorganizimi që u bë mi bazat ushtarake në provincat e Ilirisë. Edhe në Panoni edhe në këto tjerë, kështu që ushtarakt ishin ata që e vendosin raportin e forcave në Ilirik. Këtë e shfryzoi Konstantini i Madh. Dhe Konstantini i Madh e bën edhe një gjatë tjetër, që është historike, e zyrtarizoi krishtinimin. E zyrtarizoi krishtinimin. Kohën kur krishtinimi ishte një lëvizje kogja fuqishme prej Palestinës, prej andaj kishin depërtimet këtu në konfrontimet e legjioneve romake me barcit e Jezuit e levizjen e ti, kemi një depërtim të misionarve krishten në Ilirik. Edhe kemi martirët e parë, për shembull, që jënë prej Dardanisë, atje të Flori, që jënë martirët ata. Dhe depërtimet që do të bohen, Konstantini i Madh e bën i pranoi krishtinimin. E zyrtarizoi në vitin 330 diçka. Edhe në kuvendin e Nikes, koncili Nikes quhet, ai u bë perandor me drejtën hyjnore. Edhe kisha përfitoi të njëjtin kohë sepse u bë bashkëpronar u zyrtarizoi. Ne më vonë ti nuk thua se do të mbret ose perandor pa kurorëzimin nga papa. Këtu është ai problemi që te Konstantini, që ishte prej nishit Konstantini, edhe arriti që ta fuqin e perandrisë perëndimore si ishta, ta anuloi, në një farë mënyrë ta zbia dhe që i kryqytetin në Bizant, në vend, Konstantinopolit dhe krishtinimi ortodoks aty fitoi fuqinë e madhe dhe filloi një lëvizje e njoftun brenda krishtinimit dhe aspektet qofsore dalet, i doli me gjuhën armene, me liturgjinë armene, në Gruzi e tjera, për dhe në këtë aspekt ta punë themi se Dardania ka luajtur një rol shumë transishëm, sepse është zyrtarizu krishtinimi në pjesën ma vitale të provincës Ilirikut. Masti, për shembull, kemi këto lëvizjet që do të bëhen ikonoklastet, jo to arianizmi, dyfizizmi që ka ndodhë në mes vetë krishtenve, Justiniani do tjetë pashtë një përëndor për i Dardanis, që pashtë lutin rëllë kjerë zakonshëm, ne ato që në requi identitet juridik dhe shpirtnor të Dardanve dhe botës shqiptare në atë ko, sepse ai arriti vikariatin e Selanikut ta kthej në Dardani dhe kthej të Justiniana Prima. E bo një kryqytet të vetin dhe lidhi drejt për drejt me Vatikanin, me Romën e lidhi. Dhe për kundër asaj se Iliriku ishte administrume prej Bizantit, kaloi kishtarisht në Vatikanin. Dhe kjo gjendje ka zgjatur deri në vitin 870 diçka, pas se vjen Herakli, dhe ai e anuloi vikariatin e Justinianës dhe ja bashkoi përfundimisht kishës
Konstantinopolis. Ka drejtim pra mund themi se Dardania është një faktor i rëndësishëm ndër më trans. Ka një kontinuitet apo jo? Ka kontinuitet, gjithsesi sepse thash u krijuan dy identitete që janë shumë transishme për që ne konsiderojmë që të mbështetim edhe të ajo periudhë, që është një periudhë perandorëve dardanilir në kohën e Bizantit. Do të thotë, ai e kthej vikariatin Justiniana Prima. E boni qendër shpirtënore të Ilirikut, e boni Dardanin. Krijoi institucione shumë transishme kulturore. Aje Justiniani ka bëllë Aja Sofin, atë kishën e njoftën që mandej, kur erdi me meti i kthej në gjami. Ato e në monumente shumë transishme. Por ajo që ka është më transishme të Justiniani, përbërë të qytetnimi jonë që na kemi drejt plëtsisht të ndërlidhim. Ajnë raport me dyndjet e popujve barbar, ku ishin edhe slavt, me të gotet, ostrogotet, sa i shoh, rëtnit e ostrogotve, Justiniani, i boni gjithë ato dhe për ndërisja këthej fuqin që i kishte të humbun për 100 e sa vjetë, ai e boni dhe një gjatë që është shumë rënsishme për Dardanin, për prej Ilirikun. Ai vendosi një mur mbrojtës prej Alpeve deri te diku ka Bosfori, me 2000 kilometra, që tjetë mbrojtës kundër depërtimeve... Edhe pare të gjojtë, që ka pasur një mur, si ka qenë muri Adrianit ose muri Kines. Kundër depërtimeve barbare. Dhe tash, që ka ndodhi më nga përmërë? Sa i frenoj, për sa ko i frenoj kjo mur? Po, ajo nuk ndodhi mur klasik, por ndodhi dishka tjetër, rrëthasaj. Aji vendosi formacionit e veçanta ushtarake i barti në këtu. Në kufitët. Por, krijoj fortifikata qytete, ku një populata vendore, Iliro Dardane, ishte barts edhe ekonomik, edhe ushtarak, po dhe administrativ. Ato u pavarësun, se ato mundësi pjate që qunë, plësishtu ishin dur të Dardane Ilirve. Dhe gjithë autorët atë e thonë, dhe faktori ushtarak. Aji mastermetit që ndodhin vitin 518, me sa dhjet i rënojt njësa qytetet e Dardanis, aji kërëjtë 36 kështjela qytete, dhe Justiniana Sekonda, Justiniana Prima u kërdiun për i ti. Kryoj një infrastrukturë shumë fuqishme të dhe prej nishit të tje, kryoj një qytetnim shumë fuqishëm. Edhe ajo është faktori, të më thonë, Dardan, po i lirë, u fuqizu edhe ekonomikisht. Dhe jo rasisht, për shumë të arshikemi, edhe atë nëse e quim identitet Dardano i lirë në kohën e Bizantit, që lidhët me krishtinimin. Gjitha të livizit që ndodhen dhe arianizmet të to ishin në këtë hapsin, edhe i kemi jo rasisht për shemull shenjë i rënimin i cili përcoli vulgaten e përkthej Biblin, e për këto pjesë. I kemi një këtë Dardanin, i cili e kryoj hymnin Bizantit, njëndër muzikantet matë njoftën të kohës, po edhe tjerë. Kryoj manastirët madhështore, i kryoj prej nishit dheri të ohrin, këtë hapsinën kryoj kisha që quna paleokristiane, shumë fuqishme, mi biblioteka, me një model kjertë zakonisht kulturor të e dëshmojnë edhe gjurmimet arkeologike, që janë bëhën, po edhe që po bëhën kovët fundit, dhe kjo të regonë pra për ata që na e kemi pas një identitet caktumat, edhe qka është aje më rëndësishme. Justiniani kryoj dhe kodin, me ato novelet, kodin e famshem Justinianit, cili dhe sot gjithë ditën shfrëzohet në drejtën dokumentare. Është baza e të drejtës juridike. Edhe ajo, është ajo që lidhet me ne. Por, na për shemull, që shemi të rgut pa përgjeshëm në shumë fazat historis, ne kohëve të fundit nga ajo diktati i grafi sërbëmallë, që në nuk kemi punë me Macedonë, nuk kemi punë me Dardanë, Dardanë ka qenë në altë, anëj, i kemi hekdorë për i të në. Edhe është absurdi maj masat, për shemë. Serbia e shfrizon nishin, si është vendindje Aleksandrit ma, që nuk ka kur farë lidhje, asë kur fare, se është antikiteti aty, e ngrit, bën film, bën monumente, edhe faktikisht e ka përvesuat e në ndërsa na,
hiç ose po fare nuk kemi përkujdes që ta kemi një monument ti, ta shënojmë si duhet kohën, por kemi shku të diskurse se ta kanë qenë pushtus Bizantit. Shiko, që është Bizanti kur merët shikot kështu? Mos kanë pikë ata me parashuta prej qilit, ka qenë një popullat, e cila mas në shtrimit Romës e kanë marë administrimin e të kjo është. Nuk ka kur gjo tjetër jashtë këtu në realitetëve që jëmë kryu. Gjatë gjithë kohës e Bizantit, Dardania ishte një piesë, le themi një piesë atia, apo jo? Një piesë. Dardania ka qenë ndame si administrativisht mëzin verjor dhe mëzin jugore. Kështu kanë qenë këto, për aty e ka pas njësit e veta dhe qeverisi si më qurët. Nërsa, Justinjani i fuqizoj ato dhe në aspektin kishtare, në aspektin ekonomik dhe gjitha kulturore e tjera, është koha e artë e botës Dardane, po, i lirë, po edhe e Bizantit, që edhe ushtarakisht e kthej për ndërin në kufit e Ndëruar, ka një Kristofrashit faktën që kam lexuar të historisë Shqipërisë, thot që dyndjet ka rreth 7 deri në 8 dyndje të shqiptarve në drejtim të Atikës. Po nuk janë shqiptarët e Epirit, këta që dynden, janë shqiptarët e Dardanisë. Do me thënë, ajo Shqipja që flitet, le themi, gjua arvanitase që flitet aty, nuk është gjua shqiptarve të Epirit, është gjua shqiptarve të Dardanisë, sepse ata i kanë bërë dyndje, thot, në drejtim të Atikës, të Athinës e sotme. Pra, ishin një dyndje paralele, le themi, epiriotët shkonin në drejtim të Pargës, Prevezës, Artës, dërsa Dardanët kalonin në drejtim të Macedonisë dhe në në atik deri afër Athinës. Po, unë themi këtu në çështje bukur komplekse, po krejt shpjegohen me atë se faktori Dardano Ilir Macedon ka qenë dominant. Edhe ato lëvizjet popullatës, që ato shikohen të shkputuna, dëshirojnë të shikohen të shkputuna dhe në mënyrë që dekompozohet historia jonë, pa qëndrueshme, pa një shtyllë në antikitet mesjet. Unë mendoj se gjithsesi po flas, edhe gjyqtarët ma eminent, këto fenomene kanë i shpjegojnë me atë, jo të dyndjeve të shqiptarve, po të shkputjeve të një shqiptare që në bërë pikrisht nga dyndjet e popujve tjerë. Dhe kjo është shumë afër mansh, për shembull, kur shpjegohet, sepse edhe gjithsisht, edhe këto ato mund të interpretohen, por janë teoritë e ndryshme që neve të na paraqesin ardhacak. Ka për shembull shumë teori jo shkencore, si thotë po që Dushani i mori, i qoj anë këne, i qoj dhe i poshtë, i qoj... Por nëse ne shikojmë kontinuitetin e formacionës shoqënore politike, edhe në kohën e Bizantut, por është në rami e sipër, thashë jo rastisht despotati e Pirit, jo rastisht janë edhe paraqitja e feudalit dhe principata prej përgonit deri të nalt të balqët. Si shpjegohet prania shumë e mërtive serbe, slave? Por të aty është dhe problemi me ma se na i qujmë serbe, nuk ka lidhja të nuk të serbe. E, po slave është dishka tjetër, është një për... Po a slave nuk janë. Nëse shikohet gjusisht, etimologjia të në ndikimet të ti amalgamet gjusor që e kryoj liturgia e kishtare e slavishtes vjetër, që është një amalgam mes bulgarishtes, qekishtes, rusishtes. Kur gjo serbe nuk ka aty? Gjusisht, po flasë, këto është... Për shumbull, Zagoria vjen Zagoria nga Marjes. Po ta shika, është problemi... Kuq vjen nga Kuqa, shpia. Po të them të kjo Zagoria që përmenë ti. Ne kemi fenomenin e morfemave të vjetra që janë të gjuhës të tonë që lidhën dhe të sanskrishtja. Edhe etimologjia, për shemëll, gora, gorod, këto za është papashtese. Të është gjuhës e ditike i ka dhëtë mu dalu. Gora, gordon, është fjallë etimologjisë gjuhë shqipe prej kovez më të vjetra. E ka dhe të Budimir, e ka dhe Kondo, e ka dhe të gjuhëtarë tjerë që merët prej
gur, gora, tjertë, qitë ato, gorica, për shumë të ashe kemi gorica, di këta mendoj se është fjallë serbe, është slavë, është një diminutiv, sufiksi i zvoglimit. Po. Ato janë me to. Edhe krejtë që ka meret me gord, gord janë, jenë nga gur. Meren me të gjuhëshipet formave më të vjetra, që lirisht mund që unë dhe ilirë ato, po edhe që shkojnë dhe matu tje. Dur gjusia jonë këto tjep. Edhe kjo është problemi. Te, po këte e më taj që e thatë jo. Shumica aty në toponimive, që jënë, osot, jënë qasaj metes bulgarve, se këtu pushtet klasik të serve nuk ka pas kur. Ajo është një... Karandoria së fatikan? Ajo ka qenë tri mretni bulgarve, prej Borisit, dhejtë e Simeon, vitin 904 tje, por me fenomenin e mretnis bulgare, se këta qënë gabim për andëri ka pas vetëm Roma dhe Konstantinopoja, po këtojnë të gradime që i kanë bubë për qëllime. Po i vëm për qëtë zetë? Po, kanë kriju për andor, prej një zhupani kanë bubë për andor, që është bojnë serbë të tjerë, por nese, historikisht nuk qëndrojnë ato. Edhe, këj fenomeni përhapjes së ndikimeve të slavishtë, zvjetër, ka të bojnë me liturgjin që ka themelu Kirili dhe Metodi. Në shekullin 10 për krishtinimin e slave. Ajo është bazë, ato spjegohen, nisa, sepse ajo ka qenë një gjumë liturgjisë, ku e ka përcaktu, mandej, se pushteti vendor, duhet me pas parasysh, në Bizant, po dhe në përëndrin Osmane, kisha ka qenë pjesmarëse në pushtet vendor. Edhe ata kanë përcaktu edhe regjistrat edhe emnat i kanë dalashu që shkanë dashë, edhe të punimit të ndryshme, por në gjuhën Shqipe nga ka njëheri marri me analogji, që shi kanë bo, por nuk prej ashtuot mundësia për shamull, prej 1878-ës, kur ka hi Serbia e okupoj pjesën e prej Nishit deri te Përfupla, kanë ndryshu edhe emna. Ani se na i kemi prej muazirëve emnat, morinë, plotiki emnat, po ata kanë shku i kanë ndryshu dhe emnat. Nuk e kanë ndryshu vetëm Nishin, s'kanë mund të ndryshojnë, se Nishin është një emnat tipik i lirë, Naisus. Po, Naisus. Por, ju ka metë Krushevci, Krushevo Dardh, kër përkthejt në etimologjin gjuhën Shqipe. Dhe kjo është... A do më thëmë, ata kanë marë emnat dhe i kanë përkthyër, për shumë? Disa i kanë përkthyër, si mas nevojeve, për shumë kanë përkthyër, Uj i mirë, e kanë bërë dobra voda. E ki shambullin tipik, e ki që gjinët edhe këtu. I përkëtimit më të më. Për shambullin ki edhe tefteret e nërshme që në bo. Pulla ka bërë një interpretim shumë mirë teftereve Osmane, dhe më thosht një në nërma objektiv që ka bërë me bashka, edhe zamputja të më ka marrë pjesë, po pulla ka bërë. Edhe në tefteret e Shkodrës, për shambullin, që është këj Majriu, që është edhe këj Kosovës menimi i vilajtit Vëlk, si që ta e kalbo Brankovic, sa është vilajt Vëlk. Vëlk të thot ujk. Edhe Brankovicet kanë qenë, po ashtu të ndilidhën me këta dushonit, kanë qenë tribal. Feudal tribalit, ta shtë të theme të rashka të këj problem. Edhe këtu, në ato regjistra, i kanë bo krejt priftërit të rritit slavishtës vjetër, apo grek. Për ndërija Osmane, ju ka për Pulla e ka spigu shumë mirë ato. I ka gjithë këtë formën e këtën e studimit të rajve, i ka gjithë fjallë të shipe që jënë të shkru me aty që s'kanë pas ku ikin, për shumë e quen bard. Ajë nuk e ka shkru bard, po dhejnë se ka pas, po bard. Nuk e ka shkru bard sin Arbanasa. Ka qëtë që shqiptare ka fut Arbanas. Po tash është edhe një problem tjetër se duhet bëhet edhe ndamja këtyne emnave më rënda prandaj në regjistrave. Se te përkasia ortodokse, rritit e slave, faktikisht gjithë arbënorët që i kanë taku asaj, i kanë konsideru me serbe, me slave. Nërsa, përkasist katolike i kanë qujtë Arbanase, shqiptarë, Arbanase. Këtu është taj problemi që historiografia jonë, po në përgjithësi e gjusia duhet ta shikoj këto. Dhe ki edhe të... Duhet përqëndrohet të kjo. Përqëndrohet të këta, sepse ki argumente sa duksh dhe të kronikët bizantin, për i Kristobulisit, dhe të
kanë të kuzeni, i kanë këto. Edhe këto që i kanë falsifiku gjoje zakonike në kanonin e Dushanit, ato janë falsifikime që i kanë bo prej tefterve prej tefterve Osman, veç që i kanë përkthy, sepse po kthejmë të zakonike Dushanit, vetëm desha ta them të këte, që merët që e si një akt fundamentali të shtetit mesjetarë serbë. Ajo është një mashtrim, në një falsifikim ku hapën je pasoja shumë mëdha në përgjithësi, në vazhdimësi, në historiografin tonë. Është një autor shumë i njoftë në serbë, Novaković quhet, ai ka bërë menimin në 1908, zakoni i cara Dushanit, kanoni i cara Dushanit, cara serbësun. Edhe shka, ai është marrë në këtë botën shpërkthy, 4-5 gjuhë. Deri vonë është marrë si dokumenti meritor që e shpjegon se shteti mesjetar serbi Dushanit ka qenë këto dhe ka pasë zakonik. Në faqen 14, unë ku punë të edhe është përfatur përkthy në anglisht, më ndër është problematizu këto, nësa e të një fusnotë që mund të vërtetohet, se jo pëse tha i ose bëgjoj, punë e male, por të nëse i thu, në këtë liber, në faqen 4, vetë autori i thotë, nuk eksiston kanoni i shekullit 14 i Dushanit, por unë këto kom bon shekullin 19 në sajt, bisedat që kom pas me disa priftri ortodoks rusë në Prizren. Edhe ato i ka marrë, ka qenë një shkollet saktume, shkolla slaviste djenës, e ka infrastrukturën precizën, e kom qitë këtë librin Dardania shtesën e fundit, është për mi u tërgu njëzve, se ka dalë në këto mashtrime, po i hajmë, po barë nuk hajmë, spaku, nësë dojmë shkencarisht, në nuk do t'ju pranojmë gënjeshtat e juja, po qashtje se si do të trajtën shkenca. Dhe këtu janë që të Shafariku në Vjenë. Shafariku ka qenë njëni prej atyni që ka kryu shkollën e slavista në Vjenës. A i menë njeri ka marë i ka bartë të Jeri Qeku edhe ka bërë dokumenta slavika një dosje. Mande i ma voni ka ndruë ka bërë dokumenta serbika edhe e kanë komponizu me Jastërbovin gjoja se kanë një kanon Dushanit. Dhe mito e ndërtu krejtë gënjesh atë mëndej, por del një pakujdesia po dishka, dhe në kur kemi pistru në Harvard dhe këto tjerat, për njëherë është vërtetu si dokument jo kredibil. E këtu është për shamëllaj problem si në këtën të Rashka. Edhe unë e themat e këtë mbjedhën këtën. Rashka është një formacion politik feudal si gjithë formacionet e asaj kuha. Është fuqizu, një fuqi hegemone me ndikimin e përëndimit vesh mas Vatikanit, që ka qenë shumë interesum që ta ketë një fuqi e cilja do të zavazëcën të ose do të pengon të Bizantin shkojnë më të tje. Kështu është villu dhe lufta dhe me feudal tjerë shqiptarë, me Balçajt, me dejtë familja Kastriotët e Skënderbeut. Këtu kanë qenë krejtë në to konstelacione. Edhe kjo të regon se aj nuk ka qenë formacion politikë shoshnëor serbë. Serbia është këthëmilu me 1830 shteti autonomi Serbisë. Kjo është e vërteta. Këto që kanë bo për Rashkën. Rashka, si mas kanë takuzenit, është përandori Bizantit, e ka historinë ma kredibile, si ilu këtu. 1908 vena se ka qenë vetë 3 muj ka nëjtu, ku ishte me paleologun në një falukti qytetare, thot ishat e tribalt, ishat në Rashkën tribalit, e tribalia, ishta me zhupanin tribal. Pse dhe të thoshte një përëndori Bizantit për një hapsin të vetën si do të qunë të përzemëll Shqiprinë, do të qunë të Bulgari. Por edhe a e thotë, por nuk është vetëm këj. E thonë edhe Halkonidiki, edhe autor tjerë, pahemije. Por që ka ndodhë këtu për shamu që la du të kemi përasysh në këtë drejtim edhe po në vje mirë me gjithatë që këto cene përthunë dhe të ju. Sëpse kjo kanë bojë dhe me aspektet e historiografisë onë institucionale që më shtetet mi këto se anë dhëtë, koha fundit ti këtë liber dhe mjesë është përkëthy dhe në anglisht, me Macedoninë, bashkë me Kosovën në tri volume. Aty kemi mënyrë qartë konvertimin e tribalve dhe të Rashkës në Serbë. Akademia Shkencave të Jugoslavisë fillimisht për vitit 54 dhe 74 ka pëtu 6 volume, të ashtu qytër në historia popëve të Jugoslavisë në dokumentat Bizantit. Edhe i ka qitë gjithë këta autor, i ka shkput, ja ka shkput kanë takuzenit për shamu, ku thotë, ishat e tribalet, a ja ka bonë në klapa gjithësisht të serbet. Kështu kanë shku, dhe më tonë kanë bonë një ndërhymje skandaloze, edhe shkenca atër e qunë si mashtrim,
si ndërhyve kësë. Por, këtu ashtë ai problemi mai madhë, që na e kemi pranu këtë diskurs dhe kemi thonë, a, shteti mesjetar e ka kryu për ndërit. Nas një dokument meritor, Dushani do të thotë, të natot, edhe të Romës, po dhe të Hungaris, merët qëtë rasia reks, rasien këto. Bile, kër e ka themeluat, me ndohet që ka boha qatë fuqin më të madhe, ai e ka pas Iliriku Magnum, Iliria madhe. Është qujtë kështu, por historiografia serbe dhe ruse ja ka eliminu ato. Edhe është e vërtet se dhe dush... Është korektu më vonë, thonë ju. No? Është korektuar më vonë për nevojat politike të ditur. Të aty edhe është dhe problemi që ta kanë kriju atë mitin rrëm të shtetit mesjetarë serbë, bashkë me kishën ortodoksë serbe, gjoja prej mesjetës si ka autonomi. Nuk ka autonomi autocefalit kishës në vitin 1219, si thonë këta. Ka një autonomi në kuadrë të peshkopatës Ohrit. Sepse, ajo ndodhë mas kryzatës 4, kur përëndimi rënën Bizantin edhe ven përëndërin qëtë katolike në Konstantinopoj për 60 sa vjetë, atë moment e shfryzojnë edhe Vatikani e jep një pavarësi kishtare. Jo, ma shumë, kur farë të qëfalijes ka qenë? Edhe me 2075, kur bëhet një koncili tjetër, ajo ju heqet, edhe që ajo autonomi, ata kalojnë në në përshkupatën, është në letër këbimi ma, një farë Dimitrije i quajtur në këtirë, si e spjegojnë. Vetë historian serbë, Rura Vac, edhe është një gjurëq, e spjegojnë mashtrimi serbë për i 8 shekujve. Kishë ortodokse ka fitu pavarësin, autoqefalin me 1923. Është fakt kure ka edhe Neoli, ka bënd të përpjekë që kishë autoqefale të kriot, sepse ato lidhen me shtetit. Nuk mund shpalë kërkush autoqefali nëse nuk e ka shtetin. Nëse nuk e ka shtetin. Edhe këto e në që na tash vazhdimisht kemi probleme. Edhe me këto dokumentet atisarit, problemet politike të ditur shumë të randa. Ne ja u dham, edhe i tham se kishat ortodoxe serbe se gjoja e kalbohatat, kur kanë hinë, 19, 20 e të tje prej vojvodë dhe shqiptare kanë marë, i kanë dekoru. Pashri që tjertë i kanë dekoru vojvodët me me... Ok, profesor, rrim në që të ndjekim në mënyrë lineare historinë në Kosovës. Kemi një moment ku, do me thënë, ok, në mesjet erdhen otomanët dhe neve pasaj fillojmë me dopsimin e perandorisë otomane, neve fillojmë edhe humbasim nishin, humbasim deri sa vim në kufit ku jemi sot, do me thënë, e cila është një, po të logaritën nga nishit deri në Mitrovicë, është një hapsire konsiderushme. Ndërkohë, serbët pretendojnë që në vidin 1912, popullësia serbe përbënde 50% të Kosovës aktuale, dhe pjesa tjetër ishte popullsi muslimane, jo shqiptare. Ka diçka që nuk shkon këtu, i njofin dhe ortodoksës shqiptarë si serbë, apo ishin në bërtet një minorantë serbë aty? Jo, nuk shkon. Kjo në falsifikimit të historiografi serbëmodhe direkt të drejtume për politikë ditore si është atër për me marë Kosovën me, sepse ta bonë dy genocide, 1877-78, tash prej një shidejnë për kuple, i shpengullin rrët 200 sami dhanat Kongresit Berlinës, o kompënion Kongresit Berlinët e komazitraturën aty, dokumentet Kongresit Berlinët delë se 100 sami shqiptarën shpengull, e qënë, musliman shqiptarë qënë, edhe 60.000 në vëra. Në më konë është bërë një gjenocid. Gjenocidi dytë është bërë 12-13, kur prej për kuples kanë hy edhe kanë marrë pjesën e Kosovës, ka shku Macedoninë deri poshtë ku ishte kufinjë atë. Edhe aty është bërë një gjenocidi të mërshëm, në edhim ato, me 100 samit vëra, me shpengulli masivit e për dhe në to rëthana. Asë njëherë populata dhe meren kronistët, meren edhe konzojt serbë, që kanë qërë shumë ekstrem këto, kur populata serbe në Kosovë nuk ka qenë 1.10% për 6%. Një populatë cila pashtë është problematike në kuptimin e ndamjes saj. Sepse, Serbia i ka shkru dhe ortodoksit
shqiptar, veçme në Maqedoni, i ka shkru serb. Ate ka bo sfiqi, më njërë të argumentu me ki. Ndërko që shqiptart, teoria sfiqit, po dhe këtë një tjerë vështë, i ka qujtë Arnautash. Ate, qka do thot Arnautash? Do thot që serbt e islamizum u këthy në shqiptar. Shiko, kë është një absurdi pa kuptushën, nëse një serb është këthy në islam. U islamizua për këthy në shqiptar. Qëfar arsye ka pasë këthy në shqiptar? Nuk ka sepse, asë një këtë nuk ka shkuaj, sepse asë politikisht, asë ekonomikisht, asë kur gjurë shqiptarët, është ndalu gjua shqipe, ndërkur që gjua liturgjisë kishtarët, krolla serbe jenë leju. Dhe thotë, por këta i kanë bo, vete në shqiqje dhe të tjertë, e kanë ta një liber shumë të rëndësishëm, letrat e konzojve serbë, 1885, 1912, prej disa konzojve që kanë ardhë, edhe ata gjithë, po një dhe konzoj tjertë, dokumentat austro-hungareze. Asë një moment, populata e vilajetit Kosovës nuk bje nër 85%-90%. Tala dokumentat, problemi i vilajetit të manastirit është pak ma problematik, sa ty janë merën faktori ortodoks, ku janë edhe të rritit grek, janë edhe bulgarë, po dhe ortodoksia shqiptare, shkon diku 60 me 40, 60 edhe aty është e shqiptarëve, ne vilajetin e manastirit. Por flasë dokumentat edhe me... Edhe fakti që u bë Kongresi Gjus në manastirë të regon që ka qenë një qendrë shqiptare. Ka qenë qendra nacionalizmit politik dhe kulturor, ka qenë vilajeti manastirit. Edhe Levizja Gjenturke nuk është bërë rasisht, aty ka themelin dhe Ibrahim Temo dhe general këj kolonel Njaziu, ishin prej atyt, ata ishin fuqia kërësore që qënë ushtarakisht Levizjen e Gjenturqve. Dhe më thonë, këtë aspekt nuk ka kurrë prej kësaj, kjo është falsifikimi që i kanë bo. Merë një me mantash, se këto shumë letë demantohen, shkencarisht. Shprengullit që bonë, konventat Jugoslavo-Turke për shprengullin populatës, 38 në ato, për politika e kolonizimit, më ndi du, ta kemi parasysh programi i kolonizimit që është bo prej mërëtnisë, Serbe, Jugoslave, derite, kjo është pëngullja që i boni Titoja me Kuprilin 58-shën, po e më nële e në gjadheqën, gjitha statistikat merën diku 500.000 shqiptarë që në shku në firmën e muslimanëve, turqëve, tjera, tjera. Por, statistikat Jugoslave, më ndëj, kur bonë prej 44-s, 45-s, që ka qenë ma meritorë, më zatin për ndryshim prej aty në të mërët njësë, Jugoslavia, Titos, për kunër, i gjitha aty në që ndodhe e njofi gjuhën shqipe, njofi shkollimi gjuhën shqipe, edhe i njofi karakterin etnik të shqiptarëve atje dhe edha qatë autonomi të vogël, po ishte një konfirmim i dishkajt, edhe ishte një raport... Dhe sa dolin me statistikat herë shqiptarëve? Me statistikat atërë ishtin 66% në vitin 48-49. Dhe më thonë edhe në basë shpërngullje edhe në vajën. Edhe në basë gjitha atëne që u bonë, dhe më thonë si është e mujden me qenë gjatë. Edhe bilim atëne pak problematikës është të numëri turqëve atyre. Të do në dinë, sepse turqët që u registrun, në registrin e gjatë e gjashtë që ishte, ku ishin gati 70% shqiptarë, dulin 5% turqë. Por kur erdi plenumi Brionëve, kur filloj Kosova, fitoj statutin e njësive federative... Dhe më thënë, në vidin 66 në kemi pasur 75% latemi së dhe të kuqit për i kërën Shqiptarë... 70% e kisë statikta zyrtare Jugoslave. Por statikta zyrtare, kur bërë distrimi mas viti 74, 78% dalin Shqiptarë, 34% dalin Shqiptarë në Macedoni, 80.000 Shqiptarë dalin në Beogradë, që kanë shku, kanë punuan në këtë... Edhe tashë. Prej atë një 5%, 50.000 që ishin turqë të registrum në 60 sa vitet, dolen 1.5, sepse u këthy një realitet, se registru se t'ishe shqiptarët tërë, nuk ishte mo presion që ti registru turqë se ki privilegja që ishin vërtet ato, por doli një pasqyrë e vërtet. Edhe ashtu ishte më dhe gjitha ato statistika që shkun, që vetë më dhe, kur filloj propaganda e Miloševićit ku në shqiptarët me rënu autonomin, shikon ato të qësiqit. E drodhën prapa, da. Memorandumin, kër shikon qësiqit dë vitit 86-87 në ka fillu të dalë, thot, dulin me 80%. Shikon edhe memorandumin e Vasa Qëbrilovićit,
që është një memorandumit ma morbide me koncept qartë, do të ndrojmë, këto do të bojmë, këto me programe shumë qartë, a deri si kërshkonë, thotë, nacionalizimit shqiptarë mund t'ja thimë korizin me islamizmin, me turqizmin, që është shumë e vërtetë, dhe sot, për fatkeq ajo formulë gati ka fillu të funksionojë në disa pjesë, në Macedoni, në Preshev, edhe në Kosovë pjesërisht, po të kthejmë të kjo. Vetë që Çebrilloviçi fjalinë e fundit e përfundon memorandumin, thotë, po bedhili sunas albanske majke, na kanë fitu nonat shqiptare. Shiko, 37 që ne thotë, na kanë fitu nonat shqiptare, na kanë mujt nonat shqiptare, kur, kur e ka përdor kolonizimin, ka përdor shprenguljen masive, ka përdor konventin me Turqin, prap, thotë, na mujt e nonat shqiptare. Edhe këtu është ajo esenca... Duhet ju bëjmë një monument grave shqiptare. E po, po është shumë e vërtet ajo. Shumë e vërtet, por kjo është e vërtet si i demonton këto, gjitha këto tjerat. Bëndaj dhe vetë Qësiqi, kër ishte në 68-et, është majt një kongresa e kërë që kënër nërime kushtetutës e fillur në 68-et, Kosova u ngrit, ishte në rrugë nivel federatës. E dhe e tha, Kosova, tha, gjatë Titos, tha, ja rriti, tha, të bëhet shqiptare. Pa shiko, a për 20 vjetë rriti Kosova të bëhet shqiptare, po mështë ishte shqiptare? Edhe tha, në mujtën bile përdojë një fjallë fyrëse, lavatriqet shqiptare. Në ona shqiptare, tha, në lavatriqet. Albanske, majke, su. Polë mënyrë fysë ato. Por është dhe një gjatë jetë ata shqelidhe me ata që e tha ju. Se historiantë kanë për detyrë këto të shikojnë. Kuadrët e këtë në temave komplekse. Përëndëria Osmane, kërë ka borë zithrin partë ati vilajete që quëtë vëllkë, që këta kanë përkëthi vilajet Brankovic, ajo në vëllkë është. Nuk jam të marrë Osmanet që dhe t'japin e emnin tjetër për një tjetër që nuk e ka pasë. Por këta mënde e kanë shfrezu, e kanë këshpërdore, e kanë bo një farë Haji Begi që është i Bosës, Osmanologi njoftën, por në direktivat Beogradit ja kanë bo, thotë, shkruje vilajet Brankovic. A në regjeneral ka vilajet vëllkë. Vilajet vëllkë, në rejtë. Por në rejtë në Kazaz Vëqitërnes, që është bëhën të pëllon më 500 nësa, del populata. Pjesa me madhe e asaj populate janë të regjistrum të përkasis mësumane, po që ishin shqiptar. Në vitin 1686, kër ka ndohë lufta Austriak-Osmane, në falë, me Pikolomenin, ku është implikun Bogdani, depërtimit të një denish. Gjitha raportet janë se janë 60-70% shqiptarë aty. Edhe lufta dytë austriako-turke, që Osmane që zhvillu me 1732, kërë bo shprengullja madhe atër, që këta qënë shprengullja serve, dokumentat austriake, po ka dhe ruse, populata shumic është populata ortodoks dhe katolike shqiptare që shprengull edhe në Mefise, është Kelmendi, në Kuqe, në Gruda, këto, kretë, dokumentat austriake këto e përshkrujnë. Një pjesë të të një kanë kalu, bili pjesë katolike në pjesë në Vojvodinës, jenë halak atunët, Hrtkovske, një kinë, që bili Arkanit, në dhe të shkuj kakal ato. Katunët që jenë prej asaj shpengulljes, një pjesë ka kalu në Hungari, një pjesë ka shku në Ukrajinë. Një pjesë më ndaj është këthy, prej se sultani i ka amnistu një pjesë të një që do të këthejnë edhe në këthy një pjesë. Por më ndajmë, edhe në ato rëthana, e kemi, por edhe të për me thonë, se është shumë rëndësish me burimet serbe. është një historian Jagodis Qot, edhe një tjetër një Farnovakovici Rela, edhe e ka një liber, këtët, këtë se në lazi Serbia, ku gjinë Serbia? Edhe i kanë edhe tri libra tjera, gja Baskan Gjisin, nëse levanje Serbije, dhe më donë ripopulimi Serbis, në vitin 1848, 1912. Komplet e ka strukturën se si Serbia e Obrenovićve, vitit 1830, ka pas vetëm 20% Serbë. 30-40% ka pasat musliman që litë jënë kanë qërë shqiptarë. Edhe 30% ka qënë vle dhe shqiptarë ortodoksë. Po vle shumisa këtë nëmë. Edhe historia po ashtë të tregonë. Kuve të fundit është bëtu një liber shumë interesant. Nëjse, e Karagjërgjëvist.
Neve kemi qenë shumica në shumë vënde dhe kemi përfunduar pakis, kjo është për turpin tonë, për, do më thënë, një munges dhe die komtare e tjilë është shumë, shumë e rëndë për neve. Po, pa, është problemi se ne nuk kem dasht as faktet ti shrezojmë si duhet, se ne nuk mund të ndryshojmë realitetet e asaj kohë, për mund të ndryshojmë gënjeshat të ato, misilat kanë mshetë politikën e gjemonisë. Në qofë se neve do kishim propaganduar, do kishim... le të themi, do kishim bërë narrativën tonë këto 70 vjet, nuk do na detyronin të bënim zajednicën. Po, pikërisht po them atë. Se do t'ju thënë, "Ore, shiko, dakord, po ja u bëjmë këtyre 5 katunarëve serb kët, po kjo mos harroni që na keni marrë edhe gjysmën e Shqipërisë." Pikërisht aty, sepse ne tash e kemi bërë ça diktatën e historiografisë serbe më dhe ka shtet mesjetor serb, ka dush, ne nuk kemi dashur themi si rash ka është formacion i veçun prej Serbisë. Se Serbia aso kohë nuk ka pas kur transformacioni në këtë apsin. Vetë deshta me thonë të këty Jagodici këtë këtu, e ka dhe, edhe ka dhe Vasa Qëbrilovici, politiqka misa o Serbia, mendimi politike Serbisë. A e thotë mjërë desidive këto që përdu më të avërtitu. Thotë, ekziston një shpërputhje e madhe mes Serbisë etnike, Serbisë politike, Serbisë kulturore. Serbia etnike, thotë, ne kemi zahumli për umli që ka dhe përferegenti shekullin 10, edhe kanë të guzeni tjeri të rgojnë disa enklava, slave, që këta mande i kanë qujtë serbe, krati kanë qujtë krati, po është një ndamje në basë kishave. Aje që ka qelu me Vatikanin është registru krati, këta e kështu. Jonë atje, ndërko, thot, na serb, shumis serbe, nuk e më pasë Serbi, asë kërë kryu shteti serbe. Vasa që bërdovi që, thot, absurdi dytë, thot, e existan. Thot, shteti... Nuk imagino, nuk kanë qenë shumis kur kanë qenë aq pak. Po, aq pak nësë kanë pasat. Që ta të regjistën të ti shpërputje, ne nuk mund të atyrojmë. Dhe Serbini ishte vetëm principata Beogradit, paka shumë. Shpërputja tjetër, historikisht, shteti serb është kriju, jo atje ku janë çato enklavat e Porfirogenit kur shkriju, dhe Kroacia ta zëm bazë aty në enklavave që kroatëve të e bosnjakëve, por është kriju në një vend ku janë pakicë. Dhe kur nuk ka vazhdimësi politike fare, ato i kanë shpik ata me mitin e Kosovës të tjera. Edhe absurdi i tretë që e thot Vasa Qëbrilovici është, thot, nuk se ekziston Serbi kulturore në shtetin serb. E ka fjallin për 830-shën dhe 870-shën, sepse Serbia kulturore është në Banat Vojvodin, është shumë e vërtet. Edhe aje revizje kulturore ka qenë e drejtume prej njëzve transishëm, ka qenë edhe një prej atyre që besohet që është ortodoks i këtujt, është shkrimtari Jovanovic, Sterija Popovic. Ai ka shkru një dramë për Skënderbeun, edhe vetë vërtetonë se familja ti është prej Vaskopojës. Mendohet se ai njeri ka qenë po ashtu një shqiptar që është shpengull. Në fakt, në këto vetëm deshta të them, këto tri gjëra të vërtetojnë këtë, se ne kemi pranu teoritë hegemoniste dhe ato, si e thatë ju, zajlnicën, e kemi në shkru me atesarin ata. Ne kemi bo kompromise shumë ndo, a di pse kemi bo kompromise postjash, se një pjesë e historianëve tonë me mensin serbëruse, kanë thonë si këtu ka shtetë mesjetarë serbë, ka pas, kanë ardhë Sultan Murati në ka shliru, dhe në tash duhet të konsiderojmë Sultan Muratin si shlirus, se në ka mundësur që në të shlirohen prej serve. Shiko që farë gabime antisërike i kemi sot. Ndërkohë që nuk është bërë asë një sudim nëse këta ortodoks, në që se fatë ju një shifër që 70% kanë qenë shqiptarë musliman dhe 30% serbë, nuk është bërë asnjë studim se mos ka 30% që mos kanë qenë ortodoks shqiptarë. Po, po jo, por ne kemi indikacionet që mund të merrin këtë. Për shembull, pse serb dalin me këto statistika? Sepse, ne nuk dojmë të përfilim. Unë, Mitru Shkuteli, në mos ka bëj, kur ka qenë mësus në Kosovë, tregon një ra gjatë pushtimit italian, tregon një ra se një familje serbe që po varosë të dikë dhe çuditërisht ata e qanin me këngë korçare të vjetra. Ndërkaj që ju thatë që një shkrimtar i famshëm i tyre në Vojvodinë është me origjinë nga Vaskopoja. Po, ke dhe tjetërën që ju përmendit, po diko përmendën, këtë zonin angleze... A, edhe Durhami që koshe që krye peshkopi i pejës ishte shqiptar. E ka një libër fenomenal, ajo, utimin në Shqiprin verior, dishka, non që në teqen. Vetëm nëse shikoni si ka shku, është një libër fenomenal. Unë prej saj,
pas shumë argumente ku marrë që kom këtu për i kom vërtetu dhe me dhana tjera të autorëve bizantin që e vërtetojnë atë. Ajo thot për shumë, Kushkova, thot në Gjakov, ata ne ke pas një populacion vetëm për Gjakov, një populacion për Raja, ata kanë folë shqip më mirë se na. Edhe ata kanë qenë shqiptarë ortodoks. Gjyshja ime, kanë qenë do kalajgji, ullë të pitë të rakimi njeni për një farnikolle, i thesha gjyshe shka bo, këta e në tonë të kërë, na jemi tonë, kërëshin, shqip, bëshin, edhe, këte e paraqetë dhe Durham, kur shkon të Hoqa dhe 2-3 katon atje, thot të një fëllësha sërbisht, ata ma këtheshi shqip, edhe kur fëllëshin me zvetë, ata shikshin gjungën nga trume, kur edhe thot monastirin Devicit, është një ofë ndërnic, thot të në po flasë aty, po i flasë sërbisht, a i prifti, po ma kërën shqip. Edhe unë pithom, si është kjo? Ti po më fletë sërbisht, a je prift, thot, unë jam shqiptar, po, dhe më dhe ka qërë shkollat, në shkollat sërbisht. Doli puna, ka shkollat. Edhe të regon, thot, edhe ata besim të artë, gjithë fletë qërën shqip. Edhe një argument tjetër, po ashtë që shumë i rëndësishëm, kur era, thot, Graçanic, shkon të a i prifti aty, përshka pashka ka qenë, thot, ishte shumë i papastër e lokali aty, dhe e gruja ti ishte për Beogradit. Sa te kanë pru për Beogradit atë për Shkopin, tha më tha zëtni, e janë Prishtin, të bëjë ta një drek atje, se këtu janë papastër, tha, kje populat, tha, janë krejt papastër, tha, këta nuk janë serbë. Mërëmën, gruja ati, thot kjo shënon vetë Durhami. Pa ne, këtu është ai aspekti që na nuk e mdash ta trajtojmë si duhet. Edhe tashpja pagujmë haracin, edhe me këte tatisari, me këto zajednica, sepse na kemi hek dorë prej ortodoksis, prej një historisë tonë. I kemi dorëzuar ortodoksit, faktikisht. I kemi hek dorë njërë ma brutale, ma skandaloze, edhe kjo është e problemi që ata kanë shfrytzu, ja u kemi pranu kishën ortodokse, ja u kemi lënë tokat atje me bëhë që ka donë, në altë është ashtë, Kishat ortodokse ka një politikë prej politikës panslaviste prej 1770, kërë kryu ajo platforma për panslavizmin, ka thonë se ku ka një vërë slavë, ka më qenë qendrë slavë. Ku ka një kishë slavë, ka më qenë shtetë slavë. Kjo është e problemi si tash kishat, për në kryojnë ekstrarealitetin e vërë në Kosovë. Zotë Vëgjoj, më bëjë vërshtypje, ishte një film në Netflix, pra jemi duke folur për network-un më të madhë të televiziv me pages dhe ishte një film serb për luftën e dytë botërore që tregonte i financuar nga Ministria e Jashtme Serbe. Dhe aty tregon, narratori thoshte që austriakut për të ndaluar ecjen për para të Shqipërisë të slavëve, dalje në detë slavëve, krijuan një komb që e quajtën kombi shqiptar. Pra, kupton që, dhe kush e shikon, një Amerikan për shembull, që nuk e ka idenë fare, mirë po këta Amerikanët saktojnë kufit e botës sot, e pra, kjo Amerikani kur e shikon, oh, këta që në kanë kompë falë, so, i kryum nga ashtu. Pse? Sepse vetëm për luftën e Kosovës, serbët kanë bërë 10 filma. Neve s'kemi bërë asë një film. Për betejën e Kosharës, më falë, vetëm për betejën e Kosharës kanë bërë 10 filma. Di, është një film shumë. Të financuar nga Ministria e Mbrojtjes së Serbisë. Ne s'kemi bërë asnjë film. Ne s'kemi bërë asnjë film për historinë e Mesjetës. Ja, që të marrin këto dhëna, të marrin dhëna e këtij libri, të marrin dhëna të Edit Durhamit, më meqense Jusuf Buxhovi është shqiptar, është musliman, do t'i bëjë ashtu. Merë Edit Durhamin, edhe thuaj se si kryepopi i PE-s sot, ora, un jam shqiptar, thotë, pa hajde se kshu e ka kjo punë, duhet me marr i cop rrok. Se ne këtu edhe hoxhallarët kështu na bën nga Marangoza, ta marrim cop rrok tha, ose popi i përmendit, Marangoza ishte marrin cop rrok tha, po bëhen pop. Edhe ky tash ky popi shkon e gjen varet e grekëve në vorë e pirë, që se kush deri kush shtrihet vorë e pirë. Se ky është budallëku jon, kupton? Prandaj po them që narrativa ne na mungon, financimi. Po, unë po pajtohem me juve, por tash nuk kemi pse arsyetohemi. Tash kemi dy shtete shqiptare. Shteti shqiptar për 1913. Çka ka bërë shteti shqiptar? Ka bërë një histori ideologjike se sot më nuk hin kërkuin për dorim. Dakor, jam. Ndërkohë se serbët kanë krijuar libra. Peshon shumë ideologjia. Shteti Kosovës, çka bën i shteti? Ja dha me Artisarin, ja dha Kopilin, ja la vetit që një kopil shumë i madh do të jetë. Por nuk bëni kur gjë
ti kon përgjigjet soi. Ne nuk e përdorim mas atë dhunime të grave masive që kanë bë. Nuk i përdorim masakrat që kanë bë, që këtë bota intervenoi shkaku i asaj. Edhe nuk e bëm as akademia. Ka filluar narrativa e mediave perëndimore dhe thotë që nuk kishte një arsye për bombardim, sepse nuk pati të vrarë, ndërkohë të vrarët janë me emra e mbiemra, po me të mërshmi, a thonë, nuk pati spastrimet nik që janë pamjet filmike të 1 milion kosovarve që mbushën Shqiprin dhe Macedonin. Po sigur po është problemi këtu të na. Po të nebra, ne kemi se, probleme. Se na, për shemull, me njëherë, kur u këthyn, ne dashtem narrativin e triumfalizmit, triumf, na shqirum, na bom. Na orë dashta narrativin e viktimës, na kemi qenë viktim. Ti inkorporojmë gjenocidet që janë të argumentume 878, 912, edhe depërtimeve në Shqipëri që i ka bërë Serbia. Edhe atë komunistëve 44, 45, ti bojmë. Kosova ka institutet, ka akademit, paguën mirë, janë 100 saqim. 20 vjetë fundit kusht në ki ka bërë 3 faqet historisë Kosovës. Pse? Shtetë e Kosovës, shtetë du ta këtë historinë. Pa histori nuk ka shtet, që do qëtë, por historia shtetit Kosovës, unë e këmë bo mjërë individuale Kosovën në 8 volume. Oshtë histori e etnisë shqiptare, botës shqiptare që është këput, e të regonë prej antikitetit, e këmë bo mjërë individuale këte. Pse qeverit e Kosovës japin pare nuk e impunojnë institutës që ta bojnë historinë. Aty është problemi më i madhe. Në ndërkohë që po ju të regoj juve, me që jam në Shëbëa e kemi këto, 10 vjetë e fundit, Serbia i ka botu 24 libra kësaj natyre. Bilim para 2 vjetë e ka botu një libër monumental kishat ortodoksë serbe në Kosovë. Imagino. Nimje me 60 autor, me 3 dimensional gati, e ka shpërndar 1 milion adresa kësi elektronike. Ala met libri, që kemi bona? Na tash e kemi një situatë, bile edhe të institucionëve tona, sem, për drenin, për shambull, mërë ti një si të thomi një katalog për dhenet, si quen ata, që financën qeveria Kosovës, quen qendrë mesjetare serbe, edhe tash voni e pash qendrë kulturore serbe. Për dhenin e quen dishka tilë që financën ti. Edhe kur ju thu të tjerve, kështëp, edhe pa po përmendë këte për shumë, dhe ju përmendët edhe Dardanin edhe këto, unë këmë punëm një individuale. Gjitha universitetet botë në orë i në hapë dyrë, i në hapë edhe në Shqipëni, për kunder një ku kështë hezitim, por është bu punë mirë me gjitha te. Ndërkohë që në Kosovë, ti tha dyrt i kanë të mbyllu në librat e tjera. Të mirë, falu, sepse... Kam zotin e sepse, historinë në zotin Mark Palnika, ose plumë gjufi që shkojnë me lekët e tyre. Gjelozia, jenë këto problemet tjera, edhe... Vetë, banaliteti jo. Edhe këte po them edhe një fakt këto për shumë. Këto librat e mija që ju përkëthyn në anglisht, në sajë dhe të botusit, jeli fatë publik, ka bu një punë të madha e atje. Qykata Hagës, dy herë më ka drejtu mu. Herën e parë, kur ka qenë Lima dhe Heredinaj, kanë kërku për i meje, me që isha historian dhe barci dokumentacionit ledikës, kom që sekretar generali i kom ato dokumenta, krejti i kom rujt në 3 arkiva për fatë mirë, jon, kanë kërku sa janë përfshim familja e Limajt dhe e Heredinajt ledikë. Unë ja kom dhonë. Krejt komunis aty, ku janë me emna, mbi emna. Ndërkohë tash, para gjykimit, po ashtu gjykatësit e prokuror të Hagës, mu kanë drejtu, a mund të shfrizojmë librin ton, librin e tretë, për këto? Ata mund të shfrizojmë, për këshin kështu, sepse është i botum. Ta mëse jo. Edhe atë ditë kërë kalizu, më projtja, fjallën e vetë, 80% në mshetë në librin tim. A di pëse më mshetë në librin? Librin nuk është kur farë tabuje. Unë vetëm kom thonë si Levizja jo në rezistencës institucionale dhe tarmatosën ka pas limitet e veta cilet e ka kontrolu pushitë më dhe Amerikanë. Qoftë luftën këtë politikën pa luftë, qoftë luftën me politikë. Oshtë kufini se si do të cilën faktorët do të jetë ajo. Por, unë kom thonë, po ashtu që nuk ka pas të organizume. Pikisht për ka shkoj, ka qenë një shumë raste, një vullnet, një kundërvenje, një këmbritje patriotike, edhe rrugova ka thonë në hakë shumë mirë atë kërë kërë mbrojti, për u që kënë, ta se ka qenë një livizje e vullnetarëve për me mbrojtë pragu në shpisa dhe vendin e vetë. Ajo ka qenë. Dhe unë i kom thonë këto, problemet,
kom pas kritika shumë më dha, pikisht prej disa bosave tjetë, si kanë menu se historia fillon me ta, edhe do ta trajtojnë atë. Unë regull, unë jam historian, i kom faktet, po këto unë i prapo them, se nuk ka pas komandë për bashkë u që këja. Ka pas për pjekje, për faktori, ndërkomtar nuk e kalon atje. Janë rrymë të ndryshme që kanë qua për qamit, ju në Shqipëni. Se edhe ata duan të bazojnë e dini, akuzën, si për ka ndodhë një në... Por, kjo nuk e preashton atë që ka fillu rezistenca anat e rezistenca institucionale me Ministrinë Mbrojtjes edhe to që urni kështelave, notë dyshet e bushet i ka ndalu ato. Mënyrë decidive ju zguzoni me hyn konflikt me to dhe janë transformuar ato ministri do i kanë qenë në burg. Normal se mandej atë vullnet për konflikt ka shfrytzu LPK-ja. LPK-ja ka bërë një punë të mirë aty sepse e ka marrë gjallë, pavarësisht se ka pas diskurs ideologjik aty të tjera, por e ka shfrytzuar atë vakum. Normal që mas Daytoni të tjerë, kur Amerikanët e parën se duhet diplomacin, luftën diplomatike të avansojnë me diplomacin e luftës, e shfrytëzojnë atë faktor, ata i bojnë ato sende, edhe normal, shumë patriot nga radhët e gjitha strukturave, hynë luftë, shumë për i të në uvranë se pësishin pa përgaditur, infrastruktura nuk funksionon të në i dimë ato sendet, por metet ajo se ka qenë një livizje patriotike ndërmat më dhe që shqiptarët e kanë pasë, por me probleme të organizative. Tash në po shofim në Hagë për shamull, po ata që thëshin që jemi edhe me njëherë sulmëshin e se të i thusin nuk e qenë organizohen falë. Por, jo, po nuk mund të, sepse ata të kërkojnë të lidhin, ka ndodhur një veprim në Kaçanik, duan të lidhin që sikur e ka marrë nga Rafshi Dukagjini të urdhri, në një kohë që ajo nuk ishte një ushtri piramidale. Po që aty është problem, s'ka pas përgjësi komandë, vetë edhe Haradinë e ka atë në Hagë, thotë nuk ka pas edhe Haga, ashtu ka trajtu si vendore. Dhe kjo është e vërtet, vendore. Soria, unë edhe, ma kanë thënë edhe të tjera. Edhe këtu është ai problem, për shembull. Problemi se nuk ka ekzistu, kirakia s'ka pas mundësi me ekzistu. E vërtet. Ajo ka qenë një floskull që tash të për ju shkon në domë këtë në. Por unë mendoj, me gjithë atë, unë i besoj drejtësisë, me gjithë atë në Hagë, pa marësisht, këtë në drejtësia do të thotë fjallën e vetë, dhe lufta drejtë e u që kësë... Letë shpresojmë, letë shpresojmë... Do të pastrohet, do të pastrohet. Letë shpresojmë që kjo gjyë që mos jetë një loj kompensimi për t'i bërë qefin Serbisë... Nuk, une nuk besoj atë... Letë shpresojmë. Po, mua hyrja e ati që më tha organizat kriminale e prokurorit nuk më pëlqeu jo, fare. Jo. Ishte shumë negative. Po, si edhe unë jam kundër gjithë, por ju e dini se prokurori shkon në ekstrem. Prokurori ka për detyrë me shku. Prokurori ka detyrë deri te faktet, po jo me të manipulojë. Prokurori ju dini se edhe bojnë teatr në to. Është problemi i mbrojtjes, të problemi i gjykatësve. Njëtin skenar okay. Na e kemi pasur te Ramush Haradinë dhe te Limaj. Në fund u pa me gjithë atë u pastru shumë shka. Letë shpresoj. Zoti Buxhovi, unë ju falenderoj që ishi sot me mua dhe përgjirë narrativën tuaj për Dardanin, Kosovën, nga lashësia deri në ditë e sotme. Shumë faleminderit edhe për jush, që më dha mundësia me gjithë atë një opinion, një medium transition që të thëmë një vërtet për Kosovën. Është gjitha e imja dhe të gjuzë, sepse më kanë kërkuar disa herë, më kanë thënë që po mirë më, një emision për Kosovën, në, do më thënë, me, për historinë e saj, asi nuk në bëre, fati e deshte që të puqeshim bashkë dhe të bënim një emision shtarus. Faleminderit shumë. Faleminderit se për jush. Faleminderit dhe juve që në ndoqët, natën e mirë.